μορφώνια, θα το ιδρύνουν για τις γιορτές η μορφώνια του τούτο. Në teatrit që ajo ndeshja që shumë dhe të cilën kontriboj të rjetën që tja ja problem të mirën e fundit regjisorës dhe artistës unë në kruzit dhe që shumë okupimit Serbis me apartheid të egrë e deri në ditët e fundit Burbuqe Berisha nuk është ndalur asnjëherë dhe angazhimi i saj e puna e saj për teatrin dhe filmin tek ne lë gjurmë të shkëlqyera në kulturën tonë. Veprimtaria dhe krimtaria artistike e Burbuqe Berishës pa dyshim që bën edhe kujtimin ton për të të pashlyeshëm, por njëkohësisht ajo ngelet edhe si trashëgimi për brezat e ardhdashve të cilët do të vinë pasoj. Unë kam pasur fatin që shpesh të takoj e pa numër herë edhe të rrim bashk, të diskutojmë bashk për artin e kulturën, për filmat tek ne dhe në botë, dhe ajo nuk ka qenë vetëm një artiste talentuar, por gjithashtu edhe një artiste angazhuar, e cila i kanë ndihmuar të tjerët dhe me debatet në të cilat ka marrë pjesë me siguri që ka kontribuar edhe tek artistët e tjerë të gjeneratës së saj, por edhe ata që ishin pararendës e ata të cilët vinë pas saj. E kujtojmë me nderime e me mall Burbuqe Berishën, të cilën vdekja na rrëmbeu para kohe, mirë po asnjëherë nuk do të mund të na i marrë mbresat e fuqishme që i la tek ne me jetën dhe veprën e saj. Faleminderit. Komuniteti artistik i Kosovës ka humbur një punëtore të madhe, një punëtore të palodhshme
ndërsa shoqëria kosovare ka humbur një qytetare mjaft aktive dhe të zëllshme, cila asnjëherë nuk është ndalur së punuari dhe së prodhuari në artë në kulturë. Edhe në momentin kur po jepte frymën e fundit, Burbuçe Berisha ishte duke punuar, ishte duke na ndihmuar me regjinë e koncertit të parë të operas së Kosovës, ishte pranë ambientit të Ministrisë Kulturës. Ishte moment i trisht, por ne do ta kujtojmë jetën dhe veprën e saj. Si Ministri e Kulturës, zotohemi që do të bëjmë çmos që puna e saj të përcillet brezave të ardhshëm, dhe të në të njëjtën kohë do të bëjmë krejt çfarë është në dispozicionin tonë që artistët e mëdhej, në këtë rast si Burbuçe Berisha, të vazhdojnë ta kenë vendin e merituar në historinë tonë artistike. Burbuçe Berisha ka lënë prapa një krijimtarisht shumë të pasur, edhe filmike, edhe teatrore, ka qenë një lloj ure lidhëse mes artistëve të filmit dhe të teatrit, ka qenë një grua aktiviste e cila ka promovu dhe i ka nxit gratë të tjera dhe vajzat edhe në film, edhe në teatr, ka kontribu në pothuajse të gjitha institucionet kulturore të Kosovës, edhe në teatrin kombëtar të Kosovës, edhe në qendrën kinematografike, edhe në institucionet e tjera kulturore. Unë i shpreh edhe një herë ngushëllime familjes Burbuçe Berishës, miqve, kolegve, komunitetit artistik dhe gjithë shoqërisë kosovare. Ju faleminderit.